Përshëndetje, sot do trajtojmë temën e zbatimit dhe mënyrat e sigurimit të një rrjeti, pra klasa e 11. Atë rëndësia e sigurisë së një rrjeti. Elementet kryesorë të sigurisë së një rrjeti janë në 4 pika ose 4 etapa. Një është mbrojtja dhe përdorimi i tyre, të dhënat që kalojnë nga një pjesë në pjesën tjetër, menaxhimi i trafikut të rrjetit dhe më pas ndalimi i sulmeve të një rrjeti. Të katra nga elementet janë shumë të rëndësishëm në mbrojtjen dhe sigurimin e rrjetit tonë. Një element tjetër në sigurin e një rrjeti janë dhe kontrolli i aksesit në rrjet. Atëherë kontrolli i aksesit në rrjet do të etiketoje në disa pika kryesore. Pra çdo përdorus duhet të ketë paktën akses në një rrjet, të përdoren grupe protokollesh në mënyrë të tillë që elementet e informacionit brenda një rrjeti të jenë të protokolluar dhe mund të bllokohet aksesi i pajisjeve të tjera që janë të limituara brenda një rrjeti. Ky proces quhet NAS, pra Internet Protocol Access. Pra ne kemi çfarë? Networkun e kontrolluar me anë të disa protokolleve të përcaktuara nga vetë administratorët të një rrjeti. Një element tjetër është dhe instalimi i antiviruseve. Atër instalimi i antiviruseve janë programet të cilat mbrojnë elementet softwareike, por dhe hardwareike nga sulmet e mundshme kibernetike. Disa nga antiviruset që sot ka tregu është Avira, Kasperi, ESET, Norton, Avast, AVG, e kështu me radhë. Është shumë e rëndësishme që në mënyrën e instalimit, por dhe shkarkimit të antiviruseve, ti marim nga faqet të kontrolluara, dhe kjo është një pjesë e rëndësishme në mënyrë të tillë që mos të marim viruse nga faqet të pakontrolluara të webit që ne do t'i trajtojmë edhe pak më vonë. Atëherë, element tjetër ose këshilla që unë do sugjeroja për përdorimin e programeve, do ishte përdorimi antiviruseve. Pra shumë e rëndësishme të thamë shkarkimi i antivirusve nga webe të certifikuar, përditësimi i antivirusve, njëkohësisht mos instalojmë njëkohësisht disa antivirus, sepse duke menduar se ne duke instaluar dy antivirus, kemi siguruar pajisjen tonë nga pjesa softwareike, por këto mund të kenë bënë të mundur konfliktin dhe asnjëri as tjetri nuk është i mundur të neutralizoj viruset e mundshme në rrjet. Skanimi her pasere i USB-ve që ne vendosim pajisjet tona dhe mos të instalojmë her pasere antivirusin duke menduar se duke instaluar një antivirus ne kemi ulur nga dalsimin e RAM-it, por në fakt mund kemi në një malware ose në një krim të shnjife ndryshe i fshehur brenda skedarve tonë dhe në momentin që ne instalojmë antivirusin automatikisht na aktivizohet dhe na infekton pothuajse pjesën më të madhe të dekumentacioneve që ne kemi në particionet e një kompjutri. Një element tjetër i rëndësishëm është siguria e aplikacioneve, pra çdo aplikacion normalisht kërkojnë një mbrojtje dhe këto aplikacione mund të jenë pjesë softwareike të saj. Gjithashtu proceset të caktuara përdoren për të mbyllur hapësira, atëherë pasere çfarë kemi? Në moment që ne instalojmë dhe që instalojmë një aplikacion, atëherë na duhet të bëjmë një defragmentim të hapësirave në mënyrë të tillë që mbyllin gjithë hapësirat boshe që mund të ketë hard disku jon dhe të shmangim hapsirat e aktivizim të malwareve që mund të jetë një dëm kolosal për informacionin që ne kemi brenda particioneve të kompjuterit tonë ose pajisjeve të tjera që kemi përdorim. Atëherë para ndalimi i humbjeve të dhënave. Është shumë e rëndësishme kur flasim për një kompani që stafi i kompanisë duhet të jetë i kujdesshëm në dërgimin e informacionit nga jashtë kompanisë. Pra rrjeti zakonisht brenda një kompanie është një rrjet LAN i cili bën të mundur shmangin informacionit, por edhe goditjes kibernetike, për shmi mbrojtur pothuajse nga pjesa e shpërndarjes e një rrjeti wireless. Më pas është përdorimi i transferimit të dhënave her pas here bëhet në rrjet dhe ngarkohet me email, pjesë më të madhe e informacionit, dhe do kemi shumë kujdes që nuk duhet të printojmë informacione që ne mendojmë që mund të na dëmtojnë në pjesën e publikimit të tyre. Një pjesë tjetër e parandalimit të informacionit është siguria e emailëve. Her pas here emailët bëjnë pjesë e goditjeve të sulmeve kibernetike. Atëherë duhet kemi parasysh që mos ndryshojmë her pas here portat e emailëve,
sepse kjo automatikisht na bën të mundu shkeli në një nga protokolleve të emailëve, her pas here ne duhet të shikojmë dhe të riaktivizojmë pjesën e elementeve të sigurisë të emailëve, sepse goditjet më të mëdha janë goditje phishing që bëhen në adresat e emailëve. Zakonisht ne na vjen si një emër i njohur ose një faqe webi që na ngjall kurështje dhe automatikisht klikojmë atë adresë emaili dhe automatikisht ne jemi prekur nga një malware phishing dhe automatikisht na kanë marrë të gjitha të dhënat që ne kemi brenda adresave tona të emailit. Prandaj shumë e rëndësishme që ne mos të hapim her pasere e-maile apo webe që nuk I kemi të njohur ose do kemi shumë kujdes te pjesa e protokollit të një faqe webi. Një element tjetër është firewalli. Pra firewalli së gjithë tjetër po është aktivizimi një mburoje ose një muri mbrojtës të një rrjeti kompjuterik. Pra po ta shikojmë edhe nga paraqitja që kemi çfarë është? Është një barierë ndërmjet disa rrjeteve që mund të jenë të lidhur ndërmjet njëri tjetrit. Është e rëndësishme të jetë aktiv firewalli sepse bën të mundur kontrollimin e gjithë informacionit që mund të shkëmbehen ndërmjet disa rrjeteve. Prandaj është shumë e rëndësishme që ky të bëhet aktiv her pas here, mund të jetë soft ose mund të jetë një pajisje, hard që integrohet brenda një rrjeti. Pra firewall kemi dhe soft operativ pra brenda sistemit Windows, por firewall mund të kemi një pajisje e cila bën të mundur integrimin e gjithë informacionit brenda një rrjeti kompjuterik. Pra sistemet e parandalimit të ndërhyrjes. Zakonisht kompanitë më dha përdorin sisteme parandalimi, pra pjesë softuerike për të parandaluar gjithë informacionit brenda një rrjeti. Dhe ky është një protokoll I caktuar IPS që këta përdorin në lidhje me sigurinë e informacionit, duke qenë sepse dëmi aty në një kompani është shumë I madh nëse kemi një rrjedhë të informacionit ose një sulm kibernetik brenda sistemit, po marrim një shembull të një banke. Pra nëse ai do goditet lehtësisht nga sulmet kibernetike, atëherë shumë transferta mund të binin pre e lëvizjeve të llogarive bankare në llogari fiktive. Prandaj është shumë e rëndësishme sistemet e parandalimit, pra integrimi I IPS-ve të famshëm në mënyrë të tillë që të skanojë trafikun e gjithë informacionit që vendoset brenda atij të rrjetit kompjuterik. Pra po ta shikojmë është një pajisje e jashtme e IPS, e cila vendoset poshtë switcherit dhe më pas switcheri shpërndan informacionin në server dhe në pjesë firewall dhe router në gjithë rrjetin brenda këtij institucioni. Pra llojet e sigurisë, pra siguria në telefonat celular. Edhe kjo është një nga sulmet që preken pothuajse shumë individ sot. Atëherë duhet të jemi të kujdesshëm që në pajisjet tona aplikacionet duhet t'japim her pas here update në mënyrë të tillë që të refreskojmë të dhënat dhe mbrojtjen e sigurisë së pajisjeve tona që ne kemi në përdorim dhe duhet të jemi të kujdesshëm në lidhje me hyrjet në rrjet të panevojshme ose në rrjete që në private siç një fendryshe që nuk kemi informacion në lidhje me informacionin që ne mund të marrim nga ky rrjet privat. Një tjetër element mbrojtës në sigurinë e një rrjeti janë dhe përdorimi I VPN-ve, pra I rrjeteve virtual privat siç një fendryshe. Dhe kjo bën të mundur çfarë? Mbrojtjen e individit, pra kodon lidhje nga një pajisje në tjetrën. Pra automatikisht ai delegon informacionin e IP-s, pra mundohet në Shqipëri dhe delegon sikur ndodhet në një vend tjetër, pra automatikisht ai mbron të dhënat e pajisjes, pra nuk e ekspozon atë në rast të një sulmi kibernetik. Prandaj VPN-ja është e aksesueshme në distancë dhe është shumë efikase sot dhe shumë e përdorshme në këtë mbrojtjen e elementit të një rrjeti. Një element tjetër të sigurisë është siguria e wireless-it, atëherë edhe wireless-it janë të prekshëm nga sulmet e mundshme. Ne dim që në rastet wireless nëse goditet një sulm kibernetik vetë ruteri, atëherë gjithë informacioni që ndërlidhet ndërmjet rrjeteve do ishte shumë I prekshëm në mas të gjerë. Prandaj zakonisht wireless kërkojnë një aktivizim specifik të firewall-ve të ruterave që janë në përdorim, pra një mbrojtje të informacionit që ata shpërndajnë në rrjet, prandaj mendoj që kjo janë disa nga këshillat që unë do jepja për mbrojtjen e sigurisë së rrjeteve që ne kemi në përdorim.
pra me konceptin e mbrojtjes së sigurisë wireless-it e mbyllim temën për sot. Mbashk, mirëpafshim. Takojmë në orën tjetër.